Jag min gav kom mira. Aki vant att du Belize. Inte finns det. Alltså det kan väl faktiskt ändå vara party. Gör vi spark. Så då tar vi snart här bok fyra. Vi måste kita sen. Ska ska. Alltså han har samma det bara ni sa jag då sen. Det är så. Nej, alla det är tre kilo. Ja, pala. Då ska man ni har släppa i den här kombi. På det. Men då tar. Och vad ska jag säga då då? Så vi jobbar utan bara ni som något. Go, let's go, I'm drinking the time away, sipping on lies, I'm sipping on lies again. Why do I do this? Hon kom ju då. Kala. Sen det. Alltså, ni har fått det som vart på. Nu rastar ni chock som jag. Mongo, ser du nånsin? Look, treat her like a lady. Är du trött? En mule. Oh my god. Thank God, you did it. You got bro. Sideboard. Ska man skuffa nästa? Ja, det är med mat vi ska kom. På fan. Visst. Det zot av att säga det. Men nu hon är så man inte ta. Att ni mår. Po, vi ska mot sig att se hur det gick. Oh my god. Bosch men sen jag kirren tani dis. Nu ska jag kirren. Men säg gud pek. Ja, stanna. Du bästa till nok. Bula. Lätt. Dig. Åh, den känner inte åk till Jordan George, det satt vi här. Åh, hörra, säkert vi. Så fyra, så får jag få dog. Hej, den känner inte åk. Sammy. Förstår du gärna månggrupp och gaden? Sitter den här. Sin nåd. Aha. Och där bor han. Dang. Jag har det. O, përshëndetje. O, përshëndetje. Ndëjtë. A du ullim shto. No, Lujta, ku qënë bëllë se ka flytë u bedohë. Trumë. Shë kamarë. O, burra. Oh my god. Hajde burra, agro. Hajde burra, që? Për pështun. O, ollet. Minus një, kështë trusë. O, Juna, që e poshtë. Yes! Go, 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 go! Yes, profetë jo mbosh! Yes! Ej, sa, kretëm, e kena pastru kejt, edhe qështu dhash për momentin do këtë, se na alo bashkejt si kena kry me mesan e të tona me ndrejqë personale, po vesh qështu do këtë ash e kry me kejt, e pastru me. Okej, është ngarku kejt, mirë. Sko, s'ku shkon ma shumë. Edhe t'ashtë mështë. Era 2 që përshkojmë të banesa. Që? Vesh? Du është për konflikë, sa? Ja, për konflikë, sa. Qëka është nëjë, jëmë përsi t'i të nëjë, sa? Me qëtë? Nëjë, sa? Në së hojnë. Ja, vesë së hojnë. And just some of my favorite parts. Do me bënë vida cooking with Lotin Lisa. Making waffles, së bënë a cooking. Ose orez edhe... E bërë me torte bashkë i Lisa. Oj, ku do? Nuk e dhja, se dhja hëzë në nëjë. This is gonna be something, something different now. Now I can't speak
would rather be eating pizza than studying. Hello, stalker. Oj, no, bre. Oh, sa farë, oh, le, sa farë me bo, adin fjallë me shto. Do të një blenjë një qinë sopa. Të dua. A, ma, e, ka dhe se këmë do të shumë shumë. Mëngjezi i parë vetë. Alosu, mëngjezi i parë. Alosu më qurë. Eshtë me një mirë më flej. E? Me një mirë a ishtë. Po. Gut, gut. Në të orë atë është kemi shku? Apo shohë ti? Po, që 15 minuta më të të pritë më që. Pse? Po në të njështë të bu? Dhe ojtë, dhe ojtë, dhe ojtë, dhe ojtë. Mami, në që më përësno. A ma e lasë shikë. Ura e shtotë, është në pindin. 6.45 mëmë që. Që ura e shtotë, pidi pi. A sa kemi shku? Unë kemi shku në ratitë. Prima? Pa. Shumë që kina kuma. Unë ka dhe gjumit, unë thëmë po... Në ndërë, babi. Lisa, që ti përkizit? Unë kemi më më ulli. Ka botra. Tak. Që është kjo venis? Si bërgë? Si bërgë. Që koncerti? Kush ka më performu? Loti. Loti Show. Ka nga nga Common Sea. Common Sea më bërgë. Ku kanë kejt adin për... Fakulteta, ta këshymi ta shko është miksia. Që e gjatëm këtë varë kabinën e miksis. Ta këshymi që përbojmë. Po të sa së paske? Jo të pujon në internet dhe qëtë. Po në i këmë në ladu qëtë. Ha? Unë i këmë në ladu qëtë. Me qëtë e unë e drejtë në të gjoshti. Me në të marë në hecë. Ta është pa qëtë. A i zjetë qëtë veta? A i zjetë qëtë. Ku i këmi banesën? Bashkë jo, mërë e ka në orë, e këmë shuat në Instagram që ka më orë, këtë ka në orë për mu. Shqem këtë një arë, s'kash në një, po, a dhe se cilë njerë e go ka një ftyrë. Jo, be. Jo, be. Masë më të dhujë. Jo, mëni me shkute se cila me pyt paka shumë për oraret, ose në qa kini informacion ma shumë, është dikush që përfaqëson qatë fakultet, të dikush në është asështë. Qka, se di sa mëni me poshë, në loja bingo. Është mirë me bo, edhe pëse së përshë shumë që jeni shumë vullnet, po bëjeni se s'ko lidhje. Postoni një fotografi në rejtë sociali, vizitoni tavolinin e pëlqeni faqen. Qyre be veç me bo, lojka ka bo e. Këtë kjo, këtë universitet të ku veç me bo lojka në Facebook. Hajt. Këtë se bënë me dhe? Që është shirë. A e tiri më një më një? Yej. E bënë një tek. Dullu nga loja është për plyse se unë isha pjestori e vetëm që kisha morë pjesë edhe fitova. Lisa pas ka pas me shku në BT në ora 10:15 edhe se kena ditë se kena pas vërdhës se kena pas vërdhës të në banjë së drejtë. Edhe tashti në firje realitetës kërë është raj në BT ka dhe që ka dosh më punë që shkoj Lisa dhe na metëm veç vetë e për tela të eqë atë e mëra të buzin tashti na përshkujmë prapë aty në pëtë të këshimi shabunë që pëndodhin, që ka me prezentu ati shka se ta në këna më shku këtë fakultet e tonë këna më shku dhe në këna më shku miksi me bosin i farturi në ndojnë të një mdogot grupet edhe mdogot pinjecit bja në që një gjeratat. Për universitar, student të rinë të universitet i kaluat studat par e studimet. Pisa! Jena fakultetin e miksis, nuk të me shumë që ndërshullës që janë pranë mund. Arë, s'pedim që kena me bëllë, nuk pedim. Nga është avesh me shëtime. Me nga du një tur të fakultetin që kena... Jë fakultetin po burgit. Burgit që kena me së bjumë. Sa në spaska? E që doka si në spitar në pas shkullën? Që ashtu doka? Kjo është pikë pomja e profit. Pone dhe më thonë. Lima një pesë që obishë. Molt. Jo, lënë të më shohin kështë dhe. Ta është dhe në nëtonjë kur ta shohin videon në të tëshë.
A që kam amfiteatrë i mira, mo, sa një kja që vesh një, është, vesh një amfiteatrë më duket, të shkë objekt, qa posh. E, po, roqë, kur gjë s'ka ndodhë heq këtu, interesant, as kur gjë heq. Nërë disa, që kjo është interesant, se ke në bëtë, edhe, sam përshkëm të ashtë e pikrym dhe punë, që në vim për banes. Barlesin. Barlesin me rëndësi që e para. Kenor prej u bëtës me Lisën, kena kry, kena mërë dhe drek, edhe atë jasë këmë gjëru shumë se, pesë këmë gjëru, se e kini po vetë, u bëtëja që shukonën, për që të ashtë një të u këthy në banes, së në kam jetë këmë që të tjerë me bo, unë e pinit të njësë ligjerata, në orat 8, Lisa ja njësë të sot një orë, dhe të kishë një ceremoni të hapjes në Titan, amë, me në të shku një në shpe, banes, dhe shpe, e edhe shimi, atje. Që lutim a ka dhënë që gjithë. Se e mi. O dhe me që ta gëzona. Opa, s'ka që i gabim. Shnash. Vina e njësën e gusha, Gjoni. Ja, Gjoni. A të sot është nota parë, bet. Yes. Në më ndrysh puzle. A, po në me kina një puzle me nimi co këndodhër. Jo, kjo. Se sa i Gjoni që kjo. Dhe që i mon 30 persona, dhe 1000 kg. A dojna? Pse, dhe që i kini 1000? 1000. Që di që zoru zola? Hm, hajtë. Hapo. Hapo. Së zam. Që dha është hapo? Që e be? Që i bolli dritën? Pa pa o. Që dhe në ka qëtë? Nësë një vdo që të kitë, kështë të qërës. Në vore që fa qëtë? Mos e mor me kështu këtë vidatë, që të zbëme që në kejë. Wow, Liz, si e bërë këtë. Mirë se vini në banesën tonë. Keni po të i dashtë? Keni po një 1 milion herë dhe keni me po dhe 1 milion herë. Oh my god, kont, oh my god, të ndizë, nësë të pinë nëndë dhe se më nëllë. Pinë nëndë në gjatë dhe vinë së është ura? Ura është. Gjoshtë dhe i, pa më nëllë. Pinë nëndë në kontë, në e se kundita pare dhe dëshkja dhe në të përshë së sene. Me nejtën. Kejtë qytetin e këna si? Kejtë qytetin. Ja, i kumë se. Po, i zhajtë. Kejtë qytetin e këna hisë. Në kumë. Ja, jena ku në pë, ja në bëtë. Ja, shesh. Shkringa, është për në të tesha. Por si jem? Kështë pëtime, vëllë ishka. Kështë të pëtime insë. Uja dhe shpagita, për qytetin. It's not that hard. So? Qoj? Qoj si ti? Dovë që mimi e shef. Shef i vitit. Që beko kini Gordon Ramsay. Që kete bo? Që tu ola, po nga bojnë vartë pak. Kënë s'po nga bojnë jetë. Vyrë dhëmë tem. Jo, në Balkan dhëtë me dalë. Apo, në Balkan, ku ka dritarë vitë dhëtë me dalë. A më qëpë ma qëtë e nësë, ma qëtë ka të rinë që dhëtë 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 më shku në Balkan dhëtë. A më në më konë pika ftoftit. Dhëtë më lume që i be. A dhe me shkue. A me dojnë lakën. Qyve projektin e ri që të punu Lisa. I ka thonë në arkitektur. Me bo një kolaj të fa. A dhe me... Jo be... O jo be vetë këto Polaroid së fotët për kena qatë milion muri. Ose në qëtë murin. Ose në atë murin atë jetë... Qatë... Papuqët... E një jenë qëto. U e ta më ndri. Gjusë në kone. Të bën. Të e. Shringishta. Ej, ej! Dodë, mame të ashtë këtë videon. Mame në kipon se... Së shumë poshtë. Po, vë në ko poshtë. Kalëzhe, kalëzhe. U së shure? Së shkë. Ndallë balkon të Lisa. Po, kalëzhe, kalëzhe. Oh. Qëra mamë, mësë të tëtë. Së së shumë poshtë. Veq e bini atë një kaoqë. A dhe këtë im kaoqë. Në trampolin me posë, a një. Pojka ka të gjia, ta më një. Juhu! Që të bobe? Që? Sa mirë shumë. Ba kur në në gjithë të pasmi? Që që në shumë letë të cekë që të të Jo ma, jo. E gare ke. Ja, e gare ke, më stani. Edhe të ashtë një dhe teksi vish një film me lotin. Një që të që i gjena po.